O vëlla musliman, ti sa duhesh me fol për dinin e Allahut edhe sa duhesh me mbrojt. Sa duhesh ti me mbrojt dinin e Allahut xhele xhelalu. Kush po e mbron shamin e femnës tonë në Islam? Kush po na mbron shamin tonë? Subhanaka ya Rabbi. Tri vajzave në Skënderaj që keni ndëgjuar bon histori e u bën prall. E ma herët në OSB, e ma herët në Prizren për shkollave tona, e ma herët në gjimnazin e Prishtinës, e ma herët, e ma herët. Jarab, kush me mbrojt shamin? Që po diskutohet me njëherë, ka fillu të diskutohet, ta qesim në parlament, ta diskutojmë me vota. Dinin e Allahut me qitë në parlament, ku dinsezat janë në parlament, ata që se dojnë dinin e Allahut, në vota tojnë, zban shamia me vunë. Ta qesim në parlament, a bën Kosovarët mu falë. Ta qesim në parlament, a bën Kosovarët më agjeru. Ta qesim në parlament, a bën Kosovarët në haqë me shku. Kush do të folë e hajrë për dinin Allahut? Ju, prej kuj po pritni me folë mirë për dinit Allahut? Ju, prej kuj po pritni? A të do një përgjegje ju, prej kuj pritni? Vallahi s'ka kush folë për dinit Allahut mirë veç juve. E pa qitë gajle këto në qafët e juja, në përgjërsit e juja. Ju jeni bërshlit, bashkë me neve, kuptohet. Së më sëmpi marta shlazit mi qitë që aty të ju thom juve. Vëllahi na jemi ata që duhet të mbrojtu në fjallin e Allahot. Më sharroni, pavarësisht, nënë ata si kini pas më shamia, unë kam qenë mjaft i dëshpruëm ato ditë, ku më tregoj në internava, miftiju i Kosovës, kam intervenuat e rykeri. Rykerit më interesua për shamin e vajzës teme, për shamin e motrës time, për shamin e gruës time, e mës më interesua Fatmir Sejdijut, kryetarit,